che ha una fantasia molto ampia e si chiama Mary. È bravissima, ha fatto dei abiti bellissimi. Sono molto molto eleganti. Ho potuto visionare in anteprima i vestiti che parteciperanno alla sfilata e sono qualitativamente molto ben fatti, devo dire. Este raport që vinë në Milano dhe kjo ka qenë ndrajone gjithmonë që kemi ndruar. Për momentin jam shumë emocionuar dhe ndoshta nuk mund të jap atë çka unë ndjej për moment, por megjithatë jam shumë e gatshme që sonte të ballafaqohem me një konkurrencë zakonisht e madhe që në Milano që nifet për mot. Sigurisht që më është duke diçka e re, diçka që ishe ëndër e gjatë e jona që sot realizojmë një prezantim punës tonë në vendin e duhur në Milano. Thank you.